Të nderuar zonja dhe zotrim, po nisim kështu edicionin e lajmeve në Fokus këtu në televizionin 7 në ora 19:30 për Qendrën Bashku për më shumë se 30 minuta, duke sjellë lajmet kryesore nga vendi dhe bota. E nisim me kryelajmërimet dhe sigurisht që tema kryesore ditës së sotme ka qenë për liderët e opozitës që kanë konfirmuar planin për atentat ndaj tyre nga LDK e PDK thonë se ishin njoftuar nga policia, po ky kërcënim nuk i ka friksuar ata. Drejt kuvendit ishin nisur sot në seancën plenare pa përcjellje policore. Policia i ka marrë në pyetje dhe tani po e heton rastin. Ndërka që seanca plenare në kuvendin e Kosovës ka rikthyer për plasjet mes opozitës dhe pozitës, sigurisht që deputetet e opozitës kanë kritikuar qëndrimet e kryeministrit Kurti sa i përket Martin Berishajt, pastaj deklaratat për Oliver Ivanovicin, si dhe çështjet e Veriut. Po gjithashtu sot në këtë seancë është diskutuar edhe tërheqja e mjeteve nga Trusti, një projekt propozim që nuk kaloi në kuvendin e Kosovës, ndërka që lëvizjes vetëmendosje kundër i doli vetëm një deputet që ishte Eman Ramani. Situatë alarmante në shumë komunat Kosovës pas rreshjeve të shiut që kanë ndodhur ditën e djeshme dhe sot pa ndërprerje, situatë më emergjente ndodhet në komunën e Skënderajt ku është shpallur edhe gjendje e jashtëzakonshme. Pas pak do të kemi edhe një lidhje direkte nga atje për të parë se si po menaxhohet e gjithë kjo ngjarje. Dje ministri Sveçla tha se gjitha automjetet me targa ilegale janë ndaluar në të qarkullojnë në pjesën veriore të Kosovës, por situatë krit ndryshe ndodhi sot në Jarinje, ku shumë automjete u pan me targa KM. Gratë brenda qendrës korrektuese në Lipjan janë certifikuar në zanatin e punimit të filigranit, ato ishin trajtuar për një vit radhazi. Të burgosurat kanë folur për vështërsitë e këtij angazhimi, por janë ndjerë krenare që kanë arritur të bëjnë diçka, ato i ka takuar edhe ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu. Nga vendi i historisë për të krijuar histori të reja. Pritimi i jetës me qendresa rezon. Arton Novobërd, pjesë e Bau Holding. Paralajmëruam kështu disa nga ngjarjet kryesore që kanë shënuar ditën e sotme në Kosovë, derisa tani do të ndalim pikrisht tek një nga ngjarjet kryesore dhe një nga fatkeqësitë që po ndodh natyrore, siç janë vërshimet që kanë kapluar shumë komuna të vendit për shkak të rreshjeve të pandërprerura të shiut që kanë nisur ditën e djeshme dhe kanë vazhduar edhe ditën e sotme. Situatë më emergjente dhe e shpallur si e jashtëzakonshme është komuna e Skënderajt. Atje ne kemi edhe gazetarën tonë Elenën, në cilën do të lidhemi pas pak për të marrë informacionet më detajuara se çfarë po ndodh, po përveç që komunës së Skënderajt janë edhe Istogu dhe Peja si dhe Podujeva që janë prekur shumë nga ky mot. Por fillimisht do të shohim se çfarë po ndodh në komunën e Skënderajt. Elena, nëse kemi linjen me juve? Përshëndetje, Elena. Po, përshëndetje Donjeta për ju dhe për të gjithë shikuesit e televizionit të 7. Atëherë po paraqitem këtu drejt për së drejti nga komuna e Skënderajt, më konkretisht në fshatin Laush, ku momentalisht, do me tha, niveli ujit ka arritur deri në atë mas, sa që është pamundësuar qarkullimi i qytetarëve. Gjatë ditës, do me thonë pas rreshjeve të vazhdueshme të shiut, kryetari kësaj komune, Fadil Nura, ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme në komunën e Skënderajt. Tani për tani unë ndodhem pra tek fshati Laush, ku është njëri ndër fshatrat më të prekura nga vërshimet. Gjatë vazhdimit të rreshjeve të shiut pra që ka pasur gjatë së enjtës, janë shkaktuar shumë dëme të ndryshme, si dëme infrastrukturore, dëme materiale në biznese të ndryshme, si dhe në shtëpit e shumë banuesve këtu në Laush. Njërit prej tyre, pra, që veç se ju ka shkaktuar dëme, është edhe Liridan Gecin nga ky fshati i komunës së Skënderajt. Nderuam fillimisht shumë faleminderit për kohën dhe që pranua të prononcoheshit për televizionin të 7. Përshëndetje, faleminderit edhe për ju. Atëherë, a mundin më na tregu pak a shumë rreth dëmeve që ju kanë shkaktu, dhe me thanë rrisht e vazhdueshme të shiut gjatë së enjtës? Unë kam një biznes për prodhimin e vezve. Për momentin në fermë kanë qenë rreth 15.000 pula, tani të gjitha të ngurdhura nga përmbytjet. Edhe dëmet që janë shkaktuar janë përfaqësisht rreth 150.000 euro, pa llogaritë të dëmet infrastrukturore brenda objekteve, po siç nga vëshimet është e pamundshme më ofru edhe me poshtë çka është ka bota të. A keni kërku ndihmë nga ekipet emergjente?
Po, e ki organet komunale dhe ekipet emergjente ka qenë gjatë tërë ditës këtu në fshatin tonë, cilat kanë bërë evakuimin e njerëzve që kanë mbetur brenda shtëpive, pasi që shumë lagjet fshatit tonë janë të përmbytura, ku përafërsisht rreth përmbi 100 shtëpi janë nën ujë tani. A mendoni që pasi të normalizohet gjendja, do t'ju kompenzoni një farë forme ashtu dëmet që ju kanë shkaktu sot? Ne presim nga organet shtetërore që të dalin në vizitë dhe të bëjnë vlerësimin e dëmeve që janë shkaktuar nga përmbytjet dhe të bëjnë kompenzimin e tyre, pasi që po flas edhe për vete, por edhe për pjesën më të madhe të banorëve, është e pamundshme që të bëhet mbulimi aty në gjithë aty në shpenzimeve që janë për domo që janë shkaktuar. Faleminderit shumë edhe një herë për kohën. Faleminderit për juve, dhe të mirë. Donjeta ajo që vlen të theksohet është edhe pezullimi i mësimit që është bërë nga kryetari i kësaj komune, pasi që shumë shkolla do me thonë janë përmbytur dhe niveli ujit ka qenë shumë i madhë sa që nxënësit janë detyruar në një farforme të evakuohen edhe nga ekipet emergjente. Gjithashtu evakuime ka pasur edhe për shumë familje të disa fshatrave të cilat kanë qenë pra të prekura nga vërshimet dhe të njëjtit janë dërguar tek të afërmit e tyre më konkretisht në zonat të cilat kanë qenë më pak të prekshme. Përveç Skënderajt, vlen të theksohet që edhe disa komunat të tjera ka pasur, po ka qenë një gjendje pothuajse e njëjtë, ajo disa prej komunave kanë qenë edhe Peja, Podujeva, Istogu, si dhe Klina, ku banorët janë detyruar në një farforme të kërkojnë ndihmë edhe nga ekipet emergjente. Mirë po, këtu në komunën e Skënderajt, fatkeqësisht për shkak të numrit të pamjaftueshëm të ekipeve emergjente, kryetari kësaj komune ka nisur apo ka adresuar edhe një kërkesë tek forcat e sigurisë së Kosovës që t'ju dalë në ndihmë që pak a shumë të ndalojnë përkeqësimin e gjendjes. Gjithashtu vlen të theksohet edhe një timi Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës që ka bërë gjatë ditës së enjte ku ka njoftuar të gjithë qytetarët në zonat më të prekshme të disa komunave, pra që rreshtje do të ketë edhe ditëve në vazhdim. Donjeta, këto ishin informacionet më të fundit nga komuna e Skënderajt. Në qoftë se nuk keni ndonjë pyetje, unë po e kthej linjën për juve në studio. Sigurisht ka edhe çështje tjera që do të diskutojmë, po meqense jeni ku jeni dhe është një situatë emergjente, nuk po ju marrim as juve kohë dhe as gjithë atyre ekipeve që jam duke punuar që ta te i kalojnë këtë situatë që nuk është vetëm në komunën e Skënderajt apo në fshatrat, në disa nga fshatrat e kësaj komune, po përvazhdon edhe në shumë qytete tjera të Kosovës, siç është edhe komuna e Istogut. Ne do të kemi një linje telefonike me kryetaren e komunës e Istogut, Ilir Ferratin, me cilin do të bisedojmë për situatën në këtë komunë. Nëse po dëgjohemi, zotri Ferrati? Përshëndetje. Ne gjatë gjithë ditës kemi raportuar se si është situata dhe se sa shumë shtëpi ndoshta janë përfshirë nga vërshimet për shkak të rreshjeve të shiut në komunën e Istogut, po si është situata në këto momente në orët e mbrëmjes, a keni angazhuar gjitha ekipet emergjente lokale, a keni kërkuar ndihmë tek të tjera, ata janë evakuuar banorët dhe shumë çështje tjera të cilat do donim t'i dinim për shikuesit tan. Do falënderit për mundsinë, ata në momentin jemi tërë që kemi qenë për jurëve më tërë shumë mëngjesit, momentin kur po flasim tresat janë dalë për momentin dhe ka fillu me u të rejkë sa të pak nivelli ujt. Gjitha ekipet e me gjendë janë të rëndu, fillu për ekipës jarfikësve lokale, policisë kështës, FSK-s, ekipet e kërkim shëtimit FSK-s vese kam rri në përshatat ka mundës të vëtë për Prishtinë. Sigurë që kemi pas kontakte dhe për nivelli që ndërë dhe është ofru për kërra e nevojshme institucionale në raport me ekipet dhe ekspertizës dhe ta kanë në menazimin e të gjithatave. Ta është përpresim që të evakuu një 78 familje në shatin drej, një anë veç që kemi evakuu për mes ekipës të gjarëfikës dhe lokal, përpresim e evakuu dhe tjerët edhe me përsiel të rendin non-stop që gjithë thore së mërë dhe të natës që me pa që një najta për shtetarëve dhe tjeshtë me eliminu rëzikën eventual për dhe një përkëtësi. Është e pamundur që dini tani sakt në shkak apo nivelin e dëmëve që janë shkaktuar për shkak të vërshimeve, po keni arritur të dini pak a shumë se sa shtëpi apo sa fshatra janë përfshirë nga këto vërshime apo janë dëmtuar dhe janë mbuluar nga uji? Numri i fshatrave është 20 përfshirë edhe qytetin, qendrën e qytetit, për numër shtëpive është e pamundshëm identifikuar se sa janë përfshirë nga uji për momentin. Dëmet që nuk kanë shkaktuar para një muaji janë kontikon për 1500 euro, mirë po tash sasia ujit është ka qenë e dyfisht.
fatmirësisht ju në kuptimin territorial ka qenë më e vogël i përfshirë në kuptimin e sasisë ujit ka qenë devesh sigurisht domet do të jenë më ndota se çka ai ka domë shumë më edhe në përmendoj uji ka hyrë në histori që vjen që kanë dënduar ekonomi familjare që janë më të kuptueshëm se sa domet që kanë ndodhur herën e kaluar. Zotri Ferati, nuk duat ju marrë shumë kohë, se e di që jeni në teren dhe edhe në këto momente kur po bisedojmë, po a janë të mjaftueshme ekipet emergjente dhe gjitha ekipet që ju keni mobilizuar, qoftë në nivel komunal dhe qoftë ndihmën që keni kërkuar në nivel qendror, janë të mjaftueshme për ta përballuar këtë situatë në komunën tuaj? Për kapacitetet që kemi ne si komunë institucionale bashkëarisht me firmat private që kanë gjithmonë dispozicion që marrin këto raste janë të mjaftueshme me menaxhuar. Situatat për desa nuk duhet ndërhyrja njerëzve që kanë ekspertizë në evakuim të familjeve. Tash ekipet që kanë arritur pas kësaj cilat janë që kanë ekspertizë këtu ushë, besoj që kompletojnë atë figurën e ekipit të përmendjes të kësaj situatë. Do të mënyrë që dalim sigurt deri në orët e mëngjesit për më pas se çka kanë lidhë këndu sa janë dëmet që kanë ndodhur gjatë kësaj ditë. Dhe urojmë që jetët e njerëzve të jenë sigurta dhe të shpëtojnë dhe gjithashtu në jorë të interesi jurën edhe kërëtet jurën kërësur. Kërëtet jurën kërësur. Të situata në asjesi në pozicioni ku quajmë pasaj të amnikimi në përëtëm kështët njerëzve, trajnimeve, përëtëm të pajisive që vetu në gjarëfikësive, njerëzve që mjerën me mëzirë të apërtanë. Jeshtë e shojmë sot pafëqeshë mjemi në partë natyre. Faleminderit shumë, zotri Ferati, për këtë paraqitje dhe gjitha këto informacione që i dhatë për komunën ku drejtoni. Faleminderit shumë juve për mundësinë. Ne do të vazhdojmë me lajmet të tjera në këtë edicion informativ këtu në televizionin 7, po nuk do të largohemi nga vërshimet apo nga ajo që ka ndodhur ditën e sotme në shumë komuna të Kosovës dhe tani do ndjekim përmes një kronike për mbledhjen e situatave emergjente në shumë fshatra dhe komuna. Reshjet e shiu që spushuan gjatë disa ditëve sollën në këtë gjendje rrugët e Skënderajt. Si pasojë e vërshimeve, kalimi në to është bërë shumë i vështirë për qytetarët. Madje niveli i ujit pothuajse ka mbuluar vetura që qarkullonin. Kësaj gjendja në Skënderaj është rënduar gjatë sejntës. Shiu përfshiu dhe disa fshatra të kësaj komune, prandaj është shpallur gjendje jashtëzakonshme. Për këtë shkak gjatë sejntës u mbyllën edhe disa shkolla. Të njëjtën pamje si në Skënderaj kanë marrë edhe rrugët në Pej, madje këtu po rrezikohen edhe bizneset. I përmbytur si pasojë rreshjeve është edhe fshati Baranë, të cilin oborët e shtëpisë tashmë janë të mbushura me ujë. Vërshimet kanë përfshirë edhe disa zona të Podujevës. Fshati Peran do bërdol o branë që paka shtici janë vështirë të kaluashme e dëmet po konsideruan të jenë të mëdha. Ndim për shak të reshjeve të mëdha të shiut kanë kërkuar edhe disa banor të Istogut. Të njëtin shqetësime kanë edhe banorët e Klinës ku shiu vërshoj disa biznese. Ndërko gjatë sejntës, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka njëftuar se reshjet e shiut do vazhdojnë gjatë ditve në vazhdim. Vërshimeve dhe përmbytjeve për shkak të rreshjeve të shiu të pandalura që dy ditë në Kosovë nuk i ka shpëtuar as komuna e Mitrovicës. Sot gjatë ditës atje ka qëndruar një ekip i televizionit 7, ndërka që kryetari i kësaj komune ka shpallur gjendje emergjente. Budrumi i shtëpisë ju përmbyt i tëri. Rreshjet e pandërprera të shiu që ronë gjatë së ejtës, bëri që uji të futet brenda shtëpisë së bardhëlja sharit në tavnik të Mitrovicës. Me që sasia e ujit ishte e lartë, u desh një metod alternative për të larguar atë. Jashari thësë se kjo gjendje përsëritet sa herë bie shi. Përsar ka shi, ka kështë problemi, futet ujit në podrom. Këna shku me intervenu në komunë, komunë s'ka marë farmasa, shqisk. O janë gypat e azbejtë, janë që gotë që 7-10 janë gypat. Gjendje pak më rënd ishte në qendër të qytetit. Rrugët afër liçenit akumulues ishin pothuajse të pakalueshme. Madje dikush mbeti i ngujuar për disa minuta. Për t'ju dalë në ndihmë këtyre qytetarve, u nevojitën edhe automjete të rënda. E gjithë kjo situatë detyroi kryetarin
në komunës Bedri Hamzën të shpall gjendje të jashtëzakonshme. Situata është alarmante. Ne kemi shpall gjendjen emergjente, jemi në komunikim edhe në bashkëpunim gjitha institucionet. Nëse vazhdojnë treshurat, sigurisht se gjendja mund tjetë edhe ma alarmante se kjo që është, po edhe tash aktualisht që është realisht, dhe më thonë, qyteti i Mitrovicës pjesë e madhe tina është e përmbytur. Hamza tha se një numër i konsiderueshëm i familjeve janë evakuuar nga shtëpitë e tyre. Po thuj se pjesa e madhe e qytetit Mitrovicës, shumë familje është dashur edhe me evakuu sepse është rrezikuar dhe jeta njerëzve, përveç pronave edhe pasurisë tyre, jemi të bëjmë maksimumin mbrana rrethonave reale edhe mbrana kapaciteteve ekzistuese të bëjmë përpjekje që secilës familje që ka nevojë me nejt ofër me evakuu me përkrahje çka ka nevojë. Si pasoj e reshjeve të shiut, nga shtrati kanë dalë lumi ibri dhe aj lushta. Derisa jetët e shumë familjeve në Kosovë janë cënuar nga vërshimet dhe përmbytjet, do flasim pak për jetën e kryetarit të LDK-s dhe deputetve nga radhët e kësaj partie që thuhet se është cënuar për shkak të një planifikimi të një atentati kundrejt tyre. Ata janë deklaruar edhe në polici, por janë deklaruar edhe për medje. Është një nga institucionet më të sigurta në vend. Mirë po siguria për rreth objektit të kuvendit u shtua gjatë së ajtës. Kjo pasi gjashtë përfaqësues të këtij institucioni u ka nësër me jetë nga një grup i organizuar. Ani pse pati një planifikim për atentat ndaj tyre, deputetët këtu erdhën të pashoqëruar nga zyrtar policor. Kjo pasi si shtarë me nxema nga LDK, ai nuk ndihet i friksuar. Gjithmonë me juve, me qytetarët e ndershëm të Republikës së Kosovës, edhe me ata të cilët ja dojnë mirë në vendit, po, mund të ketë armiq Kosova, mund të ketë armiq me emrat përveçëm, por Kosova edhe qytetarët, ata që dojnë lirinë, pavarësinë, demokracinë, janë më të mëdhej se sa kriminalet. Zema jo shpresë është i kënaqur me punën e bërë nga organet e rendit deri më tani. Gjithçka që ka është dashur nga organet e rendit është vlerësim pozitiv dhe punë e mirë që kemi pa deri më tani. Në pritje që të ndërmerren masa nga organet gjegjese, është edhe kryetari partisë më të vjetër në vend. Janë çështje të organeve drejtësisë, ne po presim asa presni edhe ju. Por a është një djeni i parë i LDK-s për motivet e këtij plani? Nuk mund të paraqyrojmë, por besojmë në punën e organeve të drejtësisë të Kosovës së Autonomisë. Janë policia dhe organet e sigurisë që vlerësojnë gjithë të tjilë, jo partitë politike, jërdam si që kam ordur gjithë të tjilë. Jo, jo, vazhdojmë punën tonë si gjithë mund. Ju falem diri shumë. Më ishkurëtër se Abdi Gjiko e Zemaj u tregua ish kryeministri vendit Avdolla Hoti. Ska mas një koment, lutë. A keni mbrojtje ta për gjithë të i Hoti? Sigurisht që ka. Përveç këtyre, edhe Arben Gashi ishte në listën e atentatit, ndërsa të gjithë këta siç duket të intervistuan nga hetuesit policor, të cilët u pan gjatë së ajtës në ambientet të kuvendit. E në këtë listë, për cilën u fol sot gjatë gjithë ditës, nuk ishin të përfshirë vetëm deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, siç duket në këtë procedurë kishin kaluar edhe deputetet e PDK-s, madje edhe vetë kreu i kësaj partie. Pa përcjellje policore hynë edhe të enjtën në kuvend. Kërcnimi me jetë që kryetari dhe antarja PDK-s i pranuan, nuk i pengoj me imli krasnicën e Ganimeti Musliun të kryen dëtyrat e tyre. Parlamentarizmin dhe obligimet tjera si të zgjedhurit e popullet, këta nuk do të indalojnë, pavarësisht lajmin që morën nga autoritetet e sigurisë si në Gjermani, ashtu edhe brenda vendit. Nuk ka nevoj për më friksu, jemi në shtetin ton, jemi në vendin ton, me institucionet tonat sigurisë e vazhdojmë punën sikur deri më tash. Se ai është ofruar mbrojtje afërt të paktën për një kohë, nuk e konfirmoi as kjo as policia, mirë po shprehet se i beson plotësisht organeve të rendit. S'kam informacione kur gjama shumë se kaq. Ata i bojnë vlerësime të sigurisë vetë, është çështje policisë, ne kemi përvojë edhe në kaluarën me ta, kam besim të organet e rendit, kam besim të organet e sigurisë dhe besoj që janë duke bërë punën e tyre mirë më shumë. Shkurtimisht, deputetja Musliu përsëriti fjalët e prorit të subjektit politik që kjo i përket. Nuk kam çka të shtoj asgjë më shumë deklaratës e kryetarit, nuk jemi friksuar, kam besim të plot në organet e rendit vendit tim, do të jem bashkëpunim për çdo informacion që ata kërkojnë nga ana ime si deputetet. I dyshuari për atentatin e planifikuar është një shqiptar i Kosovës që jeton në Belgjikë, i cili ka qenë duke huetuar nga autoritetet gjermane për krime të tjera, e rastësisht ka rënë në përgjim për idetë e tij për të kryer krime politike në Kosovë. E para, për 9 muaj,
Kërcënimet për atentaten ndaj antarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk janë se kanë ndodhurisht as gjatë gjithë periudhës pas luftës, por edhe para saj shumë antarë të kësaj partie u vranë, u plagosën dhe u kërcënuan. Dhe shumica e këtyre rasteve asnjëherë nuk u zgjidhen nga organet e drejtësisë. Kronika dhe rubrika In and Out i dedikohet pikrisht kësaj situate. Me lot në sy po jepë i përshëndetja fundit gazetarit dhe shkrimtarit të njohur Enver Malokut. Antari LDK-s ishte vrarë me 11 janar 1999, pak metra larg banesës së tij në lagjen Kodra Djellit në Prishtinë. Vrasjet e zyrtarëve apo personave të afërt me partinë më të vjetër në Kosovë vazhduan edhe pas luftës. Një vrasje tjetër që kishte tronditur opinionin në Kosovën e pas luftës është ajo e komandant Drinit e Kremregjës, i cili vlerësoi afërt me këtë subjekt politik. Gjithashtu para ndërtesës Kuba 9 me 23 nëntor 2001, u vra bashkëpunëtori shumë i afërt i presidentit Rugova, gazetari dhe publicistit Gjemail Mustafa. Po në këtë vit ishte vrarjes me tratë si kryetari komunës e Klinës e i degës së LDK-s në Klinë, derisa po kthehej nga puna. Në 2001 u vra dhe gazetari Bekim Kastrati dhe truproja e presidentit Rugova, Besim Dajaku. Vrasjet ndaj tyre nuk u ndalen as në 2002, kur para banesës së tij dhe në rrësirë të plot, ju mor jeta edhe ish deputetit Smail Hajdaraj. Pak muaj më vonë përmes një atentati vritet edhe kryetari Suarekës nga radhët e LDK-s, Ug Bytyçi. Edhe 4 vjet pas luftës, vrasjet ndaj figurave të afërta me Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk po ndaleshin. Me 4 janar 2003 në Pej vritet kolonel Tahir Zemaj, ish komandant i Farkut në rajonin e Dugagjinit, së bashku me Hasan e Enis Zemajn. Atentateve u shpëtua Nismet Arifi me 3 nëntor 99, në Zergara që i shpëtoj vrasjes me 25 shtator 99, ndërka Gjani Geci u plagos me 19 tëtor 2001. Vetëm gjatë vitit 2000 u shpëtuan atentateve 3 zyrtarë të LDK-s, ish deputeti Adem Salia dhe ish kryetari Pudijeves Agim Veliu e më vonë edhe Ejub Visoka. Fat të njëjtë pati edhe udhëheci historik i tyre, presidenti i parë i Kosovës Ibrahim Rugova, që u shpëtoi disa atentateve. Për të gjitha këto vrasje dhe atentate ndaj zyrtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, asnjëherë askush nuk doli para drejtësisë, ndonse kanë kaluar mbi 2 dekada që nga ato ngjarje. Do shkojmë tani në kuvendin e Kosovës, atje ku gjatë ditës së sotme u mbajt një seancë plenare dhe ku pati përplasje të shumta mes pozitës dhe opozitës, siç ishte rasti i deklaratave të kryeministrit Kurti sa i përket Oliver Ivanovićit dhe gjithashtu rasti i ambasadorit Martin Berishaj. Në javën e 3 janarit e në ditën e 4 të kësaj jave, u mbajt seanca e parë e rregullt e kuvendit të Kosovës për këtë vit të ri. Deputetët u kthyen në ulse të gatshëm për të diskutuar për çështjet kryesore të vendit. Pasi që nuk u votua mocioni për ta futur në renditë diskutimin për vendosjen e masave emergjente për furnizimin me energji, kuvendi vazhdoi me deklarimet jashtë rendit të ditës. Artana Brashi doli pari në voltore dhe gjatë kësaj kohe sa mbante fjalimin e tij. Partia Demokratike e Kosovës me një aksion simbolik përqoi një mesazh te kryeministri Kurti, i cili nuk kishte i pranishëm në këtë seancë. Dhe të mbrohet. Nderuar koleg deputet, kabinet qeveritar. Me suksese kryetari PDK-s Memli Krasniqi tha se donte ta fillonte fjalimin, por që sipas tij kjo qeveri njeh vetëm dështimet. Duhet bën hetime serioze të japët përgjigje këtyre pyetjeve juridikisht, politikisht e moralisht. Martin Berishaj duhet sillet para drejtësisë dhe kushdo qoftë që është në këtë piramidë. E përveç këtij skandali të ambasadorit që duhet të ishte shkarkuar sipas kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Lomir Abdigjiku, përmendi edhe çështjen e veriut e deklarimit të kryeministrit për Oliver Ivanovićin. Oliver Ivanovic, pra njeriu që pushteti e kryeministrit Kurti e cilëson si kontribus të një Kosove shumë etnike, ka qeni dënuar me 9 vite bërgem në shkollë të parë për vrasjen e 31 civilve shqiptar. Për të gjitha këto akuza, Armen Moja në emër të grupit parlamentar të LVV-s kishte këtë arsytem. Çfarë do që ne akuzojmë Oliver Ivanovićin që ka bo pas luftës, e kemi amnestu në këtë kuvend në vitin 2013. E ka pru PDK-ja, gjeni këtu.
Deputetët e opozitës donin të dinin se çfarë mendimi kishte kryetari i kuvendit për këtë deklaratë të shefit të ekzekutivit, derisa kjo ishte përgjigja e tij. Ne kemi thënë hapta se kemi quajtur me emrin që i përket një njeriu i cili bën veprime të tilla, dhe ai është dënuar me edhe është kualifikuar me kategorinë e kriminalit. Kështu që kjo është edhe mendimi jon. Po, kriminal, pa kur far dyshimi. Në vendin e vendimarrjes për të ardhmen e Republikës së Kosovës, u pa dhe ish ambasadori OSBE-s dhe një kosisht dëshmitari më i zëshëm i masakrës së Reçakut, William Walker, i cili pa nga afër zhvillimet në kuvend. Po Walker nuk kishte i vetmi. Edhe gazetaret ukrajnase po e përcjellin këtë seancë, e të cilat u mirëpritën me duar trukitje nga deputetët e kuvendit të Kosovës. Kosovës, të cilët janë në Kosovë. Përplasjet në kuvendin e Kosovës nuk kanë munguar as sot, por as ditëve të tjera serë është që është diskutuar mundësia tërheqjes së fondit pensional nga qytetarët e Kosovës. Dhe këtë rast, projekt ligji për trustin nuk kaloi pas një zhurmë të madhe që u bë edhe sot. Çështja e trustit u sol sërish në kuvend, por kësaj rade erdhi në emër të qytetareve. Propozuesi kësaj nisme, Bekim Haxhiu nga radhët e PDK-s, në foltore soli mbi 21.000 shkrime të cilat ishin për iniciativës që kishte ndërmarrë dhe të cilën e argumentoi se pse duhet të votohet. Populli ka fol, ka nënshkru dhe ka sjell projekt ligji në kuvend. Tani është në dorën tuaj. Të ndëgjoni kërkesën e popullit, apo të ndëgjoni këshillime politike. I të njëjtin mendim nuk është kryetari Komisionit për Buxhet, Armand Muja, i cili prezentoi argumentet se pse nuk duhet të kaloj. Si konkludim, 95% e njerëzve të aftë për punë nuk tërheqin asgjë dhe kjo politikë nuk i ndihmon ata. Krye këput, ky propozim është i dizajnuar për të ndihmuar 5% e shtresës së mesme të lartë në Kosovë. Por nga ky fjalim i deputetit Muja, u distancua bashkëpartiaku i tij Eman Rahmani. Tërheqja e mjeteve deri në 30% apo çfarë edhe nëse kemi një dakordim përbashkët, të mundsohet qytetarëve me kushtin, po që vendoset amandament që ato të kthehen nga vetë kontribudhënësi për një periudhë 10 vjeçare. Deputetet u bën gati. Në votim morën pjesë 97 deputet, prej tyre 55 votuan kundër, 42 për dhe asnjë abstenim. Tërheqja e 30% të trustit nuk kaloi. Projekt ligji në fjalë nuk kalon. Të ndarë në mendime sa duhet tërhequr fondi pensional, nuk ishin vetëm deputetet e kuvendit Kosovës, ishin edhe qytetarët e cilët janë anketuar nga ekipet e televizionit 7. Të shohim mendimet e tyre. Kontributet për punën e saj nuk do t'i tërheq as kësaj here. Edhe pas tentimit të dytë, projekt ligji për tërheqjen e trustit nuk u miratua. E ky vendim i përfaqësuesve të qytetarëve po mirë pritet. Ne jam dalën pension që tash, e kur të dalin këta zotëmije në pension, që po lypin, kanë me lypë përbërë. Unë jam kundër që kur të dalin njerës në pension, takzojnë atë drejtë. E jo për shembol disa individ apo disa deputet për intereset veta personale, tentojnë të realizojnë këtë drejtë në kurizin e pensionistëve. Me gjitha të ka dhe nga ata që mendojnë se tërheqja mjeteve do të duhej të lejohej. Inflacioni është në rritje sipër, çmimet janë ngritje, kërkesat janë qytetarëve, ata vetëm shpresë shihet e kanë këtu. Për ndryshe, unë personalisht spriti e kam kryer atë temën, por mendimi im është kjo. Dhe tash ti kontributi vet, kur dush duhet me pos drejt me morë, e ju qysh pëndalojnë, njërsen e ty në duhet me adhonë gjdo kuj qysh ka kontributi. Unë e kishë në thonë që se aty ka gjinë shumë që që ato e presin, e kishë bo, me votu edhe me jodhonë pare të veta, sa të pare jenë dë gjdo personi.
Në anën tjetër për Institutin për Politika Sociale Musin Kokalari, tërheqja e mjeteve nga trusti nuk paraqet zgjidhje. Cili ynë kryesor është tërheqja prej trustit shkakton një fillim të pabarazive që veç ekzistojnë në shoqërinë kosovare. Për shembull, edhe kjo nuk ndodh vetëm në një nivel, por në disa nivele dhe për disa arsye të ndryshme. Mirë po me mos lejimin e tërheqjes së 30% të mjeteve të trustit, iniciatori i peticionit për këtë thotë se pësuan qytetarët. Sa qytetarët të ndjenë të zhgënjur dhe të revoltuar, sepse kanë bërë mund në gjithë Kosovën të mbledhin në shkrimet, por edhe janë në gjendje të rëndë, pra ndaj do të jetë një zhgënjim dhe frustrimi madhë qytetarëve. Ky ishte tentimi i dytë për të kaluar projekt ligji i hartuar që u lejon qytetarëve të marrin 1% të kursimeve të tyre si ndim në periudhën post-pandemike dhe pas rritjes së inflacionit. Shkojmë tani në veri të vendit dhe flasim për një situatë të re përkundër vendimit të ministrit të punëve të brendshme Gjelal Sveqla sa i përket lëvizjes me targa KM. Atje janë parë disa vetura dhe vetura të shumta madje që kanë lëvizur po me këto targa edhe pse janë të ndaluara dhe si pas ministri Sveqla nuk kanë qarkulluar. Përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell ishte i pari që njoftoi se marrveshja ishte arritur. Në nëntor të vitit e kaluar, Kosova dhe Serbia kishin arritur dakordim lidhur me targat. Si pas marrveshjes, Serbia nuk do të lëshonte më targa ilegale me emërtimet e qyteteve të Kosovës dhe Kosova do të ndalte veprimet në lidhje me automjetet që posedonin targat ilegale. Por se fundi, pala kosovare po pretendon se kjo ujdi është shkelur nga Serbia. Ministri i punëve të mbrendshme të Kosovës, Gjelal Sveqla, tha se policia e Kosovës ka evidentuar në disa pika kufitare vetura me targa ilegale KM të riregjistruara në muajin dhjetor 2022. Gjatë së entës, ekipi i të shtatë qëndroi në pikalimin kufitar në Jarinje. Të gjitha veturat me targa ilegale po qarkullonin lirshëm. Ato kontrolloheshin nga policia kufitare. Pas kontrolleve që bëheshin, asnjëra prej tyre nuk u kthye prapa. Madje as ato që qarkullonin pas stikera. I vetmi rast kur këto automjete ktheheshin prapa ishte në këtë zonë, jo shumë metra larg kufirit. Kjo pasi që këto ishte shembur dhejo pas rreshjeve të dendura të shiut. U desh të pritej gati një orë që rruga të bëj e kalueshme. E ai që kishte përgjësim për lirimin e rrugës, tha se situata është e njëjtë edhe në disa zona afër Jarinjës. Momentalisht ndodhem në Jarinë, ku vërshimet kanë shkaktuar dëmë të mëdha. Siç po shihet, ka sasi të mëdha të ujit që po dëmton rrugët magjistrale. Aktualisht jemi duke punuar në sanimin e rrugës. Situata e njëjtë është edhe afër Leposaviçit, e gjithashtu edhe në plot vendet e tjera. I porosisim vozëtësit që të japin makinës me kujdes dhe të përshtatin shpejtësinë me kushtet e rrugës. Me 5 dhjetor, serbët u larguan nga institucionet e Kosovës për shkak të vendimit të qeverisë për të riregjistruar targat serbe në RKS dhe suspendimit të komandantit të policisë rajonale për Veriun, Nenad Gjuric, i cili refuzoi ta zbatonte atë vendim. E në këtë pjesë të mbetur të këtij edicioni informativ, veçojmë dy nga lajmet kryesore. Protestojnë studentët e mjekësisë shprehin pakënaqur me orarin e provimeve, kanë disa kërkesa për dekanatin. Saktoi 17 shkurtin si datë për seancën ndaj faqit të tjerëve pas reagimeve speciale janë ndryshon ditën e mbajtjes. Gjykata speciale ka vendosur të enjtën që ta ndryshoj datën e konferencës përgatitore të prokurorit të specializuar për çështjen faqit të tjerët pasi seanca ndaj tyre do të mbahet me 15 shkurt. Kryetari i trupit gjykues Charles Smith të mërkurën e caktoi 17 shkurtin si datë për seancën e radhës ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakup Krasniqit. Kjo nxiti reagimin e Kosovës pasi me 17 shkurt është përvjetori 15 i pavarësisë së Kosovës. Sot me 19 janar, trupi gjykues 2 pas konsultimeve të mëtejshmeve, palët dhe pjesëmarrësit ndryshoi urdhrin e tij të mëparshëm dhe caktoi konferencën përgatitore të prokurorit të specializuar në çështjen Thaçit dhe të tjerët me 15 shkurt 2023. Në orën 9:30 thuhet në njoftimin e speciales. Gjykimi në çështjen Thaçi dhe të tjerët pritet që të fillojë me 1 mars, ndërsa ata po qëndrojnë në paraburgim në Hak prej nëntorit të vitit 2020.
Nuk u mor me të para burgosurit në Hak, por Ministria e Drejtësis Albulena Haxhiush vizitoi burgun e Lipjanit për një ngjarje pozitive. Atje ajo mori pjesë në ceremoninë e certifikimit në zanatin e punimit të filigranit të grave që vuajnë dënimin në qendrën korrektuese të Lipjanit. Një nga një po i tregon punimet e saj. Kjo është dora e Fatimes Tiret. To janë krejt punime ma speciale. Një nga gratë burgosura në qendrën korrektuese të Lipjanit për femra, ka një vit prej kur po trajnohet për punimin e këtyre filigranëve. Kjo është njëna ndër punimet ma të runda që e kom punu deri me sot. E sa ka qenë i vështirë për punimi i tyre, e tregon edhe një burgosur tjetër. Se është shumë interesant, është një telë në pytje, që ashtu doket, që prej që asoj kime kriju diçka në fund shumë të madhe dhe shumë të bukur. Ani pse fillimisht për të marrë pjesë u regjistruan 11 prej tyre, vetëm 5 nga to u certifikuan gjatë kësaj të enjte. Kalimin e kohës, gjatë punës, ato e kam pa vetën që nuk kanë prirje për këtë zanate dhe kam fillu më tërhej gradualisht, na 5 që e na certifiku, ka të regu që psikisht jena të ofta edhe stabile për më realizu deri në fund. E se a ka mjaftuar praktika një vjetore që ato të aftësohen mjaftueshëm në punimin e filigranëve, e tregon vetë mjeshtri i tyre. Nëse mundemi me vazhdu edhe një vjet, atër kishte me qenën, do më këta me plët kuptim fjallës, veç mundën me qenën argentar shtu mjeshtet filigranët. Ndërkaq, ata të cilët e mundësuan aktivitetin, ndihen të kënaqur me rezultatet. Për të parë nga afër punimet, prezent ishte edhe Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo çfarë është e rëndësishme të vihet në parë se diplomimi i 5 grave është shembull për të gjitha gratë tjera në këtë institucion për ta ndjekur të njëjtin model dhe të aftësohen profesionalisht në një fushë që do t'ju ndihmoj atyre si gjatë kohës brenda në institucion, po ashtu edhe pas përfundimit të dënimeve më vonë. Ndërkohë se ku do të ekspozohen këto punime, e tregon zëvendës drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës, Ismail Dibrani. Produktet të cilat ju i pat këtu, fillimisht do të ekspozohen në institucionet tona, por ju jeni ndjeni që ligji për shërbimin korrektues të Kosovës tashmë ka kaluar në parlamentin e Kosovës dhe në kuadër të kësaj është paraqitur edhe themelimi i njësisë ekonomike, që ne në të ardhmen të kemi mundësi që këto produkte edhe të plasojmë në tregun vendor, edhe në tregun e jashtëm sigurisht. Përveç këtij aktiviteti, në kuadër të aktivizmit 16 ditor kundër dhunës ndaj grave, Ministria e Drejtësisë kishte mbajtur një ekspozit me piktura të bëra nga gratë në qendrën korrektuese të Lipjanit. Derisa këto gra nga qendra korrektuese Lipjanit e festuan këta rritje, ata që kanë studiuar gjithë jetën për mjekësi protestuan sot para dekanatit për pakënaqësitë e tyre sa u përket orarit të provimeve. Ora 7 e mëngjesit i gjeti studentët e mjekësisë para fakultetit. Një numër i madh i tyre janë mbledhur këtu për të shprehur pakënaqësitë lidhur me orarin e provimeve për këtë afat. Për këtë arsye studentët i kanë bllokuar 3 hyrjet e fakultetit. Ata pretendojnë se edhe pse përfaqësuesit e studentëve nuk ishin pro, u mor vendim për orarin e provimeve, i cili nuk ju konvenon as pak atyre. Kërkesat e tyre janë të shumta duke nisur nga një përpilim i orarit vjetor dhe kushtrerje të afateve të rregullta me afat të caktuar kohor prej 31 ditësh. E me që nuk gjetën një komunikim me menaxhmentin e fakultetit, ata kanë marrë masa të tjera. Këtu studentët nuk po i lejojnë as profesorët të hyjnë në objekt derisa të ketë bisedime me dekanatin. E për media hezituan të prononcohen pasi thanë se mund të ketë hakmarje nga profesorat. Nuk kaloi shumë kohë e në protestë erdhën edhe zyrtar policor, të cilët lutën studentët ta ndërpresin këtë aksion. Pavarësisht motit të ligë, studentët e vazhduan qëndrimin aty, derisa erdhi prodekani Valjon Krasniqi, i cili i ftoi në një takim disa studentë. Edhe pse po e prisnin dekanen e fakultetit, Suzana Mandxhukën, studentët hyn brenda në takim. Gjatë kësaj kohe, asnjë nga profesorët nuk u lejua brenda. Mbështetje për studentët dha profesoresha Albena Reshitaj. Na jemi të ftuar në orë 10,
si shefat katedrave për çdo punë. Edhe Kanja Suzana Mandxhuka, e cila nuk u paraqit fare në fakultet, për të shtuar se kërkesat e studentëve janë antistatutit të UP-s. Kërkesat e tyre janë antistatutore. Zëri i tyre është dëgjuar në këshillin e fakultetit në mënyrë institucionale dhe i ka votuar edhe ata vetë. Tash dëshirojnë me protesta në mënyrë jo institucionale dhe shantazhuese të ndryshojnë vendimet e këshillit të fakultetit. Pas përfundimit të takimit, një nga studentët dha lajmin i cili nuk u prit mirë nga të tjerët. Edhe pse domethënë kërkesat tona kanë qenë më të mëdha, është desh me arrit një kompromis për shkak të respektimit të statutit universitar. Edhe pas protestës së tyre pothuajse 5 orësh nuk u gjat një zgjidhje, dhe ata do të vazhdojnë bisedimet me rektoratin. Këto po e mbyllim edhe këtë edicion informativ në 22:05, ju pret edicionin më i ri emisionit Pressing. Mirëmbëçi.